Dëmtimi një gardi rrethues për ndërtimin e rrugës së re të fshatit, për pak sa nuk prodhoi një tragjedi në fshatin Dardhas të Pogradecit. Pronari i moshuar i banesës që preke nga aksi i ri e kundërshtoi ashpër projektin, duke u konfliktuar me banorët e tjerë të fshatit. Madje tentoi të vrasë dy vëllezër. Policia tha se Rushdi Fraholi, pas debateve, hodhi granatën ndaj dy vëllezërve, ndërsa si pasojë shpërthimit, një 40 vjeçar mbeti i plagosur. Ai është dërguar në spitalin rajonal, ndërsa policia ka vënë pranga 72 vjeçarin. Burimet thanë se konflikti kishte nisur gjatë ndërtimit të rrugës. Fraholi, sipas policisë, nuk lejonte të kalonte fadroma për të hapur rrugën, me pretendimin se i cenohej prona e tij. Për këtë kundërshtim, ai është konfliktuar me banorët e tjerë të fshatit, që kërkonin vijimësinë e projektit. Në debatë sipër, i moshuari ka sulmuar me granatë dy vëllezërit. 72 vjeçari tashmë akuzohet për vrasje të mbetur në tentativë dhe mbajtje pa leje të armëve e municioneve. Më herët, konfliktet të ngjashme për rrugët kanë shkaktuar 3 viktima në Mat dhe 1 viktim në Selenicë të Vlorës.